Është faza kur duhet të përputhim të gjithë organizmin tonë shtetëror me organizmin e Bashkimit Evropian në aspektin jo vetëm të ligjeve, po dhe në aspektin e standardeve. Dhe në ndërkohë që na duhet kjo vetëdije edhe na duhet që ta ndjejmë të gjithë së bashku këtë përgjegjësi, Partia Socialiste, familja jonë politike duhet përballet pa e humbur kthjelltësinë edhe pa e humbur për asnjë moment motivimin për të shkuar çdo ditë më shpejt përpara me një tërësi forcash edhe faktorësh që janë tërësisht kundër nesh. Forca dhe faktorë politik, mediatik, social në sensin e pranisë në rrjetet sociale, që prodhojnë dhe shpërndajnë në mënyrë marramendëse gënjeshtra gjysmë të vërteta, që janë dhe gënjeshtrat më të mëdha, akuza, lajme të cilat edhe kur nuk janë të pavërtet, janë vendosen aty në një proporcion tërësisht të zhdrejtë me realitetin. Dhe nuk e di a e.